Shërbimi I kontrollit të brendshëm ka vënë pranga për shpërdorim detyre inspektorin e krimit ekonomik në drejtorinë e policisë së Lezhës. Pas hetimeve të kryera nga shërbimi I kontrollit brendshëm, është vënë pranga Mark Tuci me detyrë inspektori I krimit ekonomik dhe nën komisar. Shërbimi I kontrollit të brendshëm nuk ka bërë ditura detaje lidhur me arrestimin e inspektorit dhe hetimet që quan në vënien e pranga të Mark Tucit. Arrestohet një punojës policie, specialisti I hetimit krimit financiar, për humbjet provave të dosjes hetimore. Shërbimi I kontrollit brendshëm arrestoi në datën 1 shkurt në orën 21 punojësin e policisë së qarkut të Lezhës, Mark Tuci, për shpërdorim detyre. Pas një hetimi disa ditor, SHKB dokumentoi implikimin e specialistëve të sektorit të krimit financiar në drejtorinë e policisë së qarkut të Lezhës, Mark Tuci, I datëlindjes 11 shkurt 1983, në humbjen e një prove materiale të sekuestruar gjatë hetimit të një çështje. Ndaj Tucit është ngritur akuza shpërdorim detyre, parashikuar nga neni 248 të kodit penal. Specialisti I sektorit të krimit financiar, Mark Tuci, ishte pjesë e grupit të hetimit të një çështje për falsifikim të dokumentave, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Brendshme.